jeni kthyer sërish bashkë tani është koha për bisedën e dytë në studio. Un kam kënaqësinë që sot bashkë me neve është sopranoja e njohur Marigona Qerkezi, me cilën do të flasim për sukseset ndërkombëtare që ka pasur gjatë kësaj periudhe së fundit. Marigon, faleminderit që je pjesë e emisionit. E dim që i ke vetëm disa ditë në Kosovë, por megjithatë nuk na refuzove. Me shumë kënaqësi pranova ftesën që të ndaj disa detaje me ju dhe me gjithë shikuesit, cilët i përshëndes. Ne thashë që do të flasim përgjithsisht për sukseset ndërkombëtare që ke pasur gjatë kësaj periudhe së fundit, por ndoshta do të ndalesha tek prezantimi i fundit që ke pasur pasi je rikthyer në skenën e teatrit të operës së Komës për 70 vjetorin e konkursit operistik Azliko. Kështu që tregon fillimisht si ka qenë ky rikthim për ty pasi dihet që para 3 vjetëve vetëm ke pasur marrë vendin e parë në këtë garë. Ishte një emocion shumë i veçantë, sepse me vetë faktin kur më bë ftesa që të jem pjesë e kremtimit të 70 vjetorit të këtij konkursi shumë prestigjioz dhe me traditë, pra tregon vetë jubileu 70, që ky konkurs festoi ditë më parë, ishte një kënaqësi shumë e madhe dhe me dëshirë pranova ftesën që isha prezente në koncertin e tyre festiv, që u mbajt më datën 28, do të thotë 2 ditë më parë, pak a shumë, në Teatro Sociale di Como, pra në të njëjtën skenë ku 3 vite më parë unë u kurorzova pra me fitore, me çmim, dhe ishte vërtet një emocion shumë i bukur që të rikthehesha në atë skenë nga e cila kam marrë shumë, nga e cila më është dhënë mundësia që të debutoj në Royal Opera House në Muscat në Oman me mbretëreshën e natës si 22 vjeçare, e nga i impenjim shumë i rëndësishëm artistik, do të thotë një hap shumë i madh që më besua nga i teatr, nga i asociacion, të vazhdoja debutet e radhës në skena të ndryshme, kështu që kur dola dhe kur shkela përsëri në atë skenë, mu rikthyen gjithë ato emocionet e këtyre viteve të fundit edhe ishte një gjë shumë speciale. Ne do të ndjekim disa sekuenca të shkurtra nga performanca që keni pas atje, edhe do të rikthehemi sërish për të vazhduar bisedën edhe sigurisht për të folur më detajesh për këtë pjesëmarrje. Kemi parë një sekuencë të shkurt, Marigon, një performancë shumë e veçantë. Keni ndarë skenën bashkë me baritonin shqiptar, me famë ndërkombëtare, Gzim Mysketa. Ndonë se keni performuar paka shumë në skenat të njëta, kjo është bashkëpunimi parë që keni pas së bashku. Si ka qenë kjo duet përgjithsisht edhe bashkëpunimi? Ishte kënaqësi shumë e madhe edhe ishte hera parë që performonim me kolegon tim të mrekullueshëm Gzim Mysketa, të cilin e përshëndes edhe i uroj shumë sukses tani me rolin e tij të radhës. Dhe ishte një duet shumë i fuqishëm, duet që është pjesë e operas Lucia di Lammermoor, të cilin e kam interpretuar herë të tjera, mirë po kësaj radhe ishte diçka e veçantë, diçka shumë e fuqishme. Gjë të cilën ja thash edhe Gzimit me njerëz apo dolëm nga skena, thash Gzim, kjo diçka ka qenë shumë e veçantë, edhe nuk di, me Gzimin u përputhëm shumë bukur edhe kishim një energji shumë të mirë edhe ndanim në skenë, gjë që u transmitua edhe në publik, edhe kishim një ovacion nga publiku me Eduard Trokitje, me Brohoritje nga pëlqimi i tyre, do të thotë, ishim të shoqëruar nga maestro Giorgio Martano në piano, edhe ishte një performancë që do të mbaj shumë mend gjatë në mend. Ne s'kemi pasur rast që t'jemi pjesë e publikut për të ndjekur këtë performancë, po me gjithat nga vedot që kemi parë që vërtet ka qenë një bashkëpunim i mirë, edhe keni pas një kimi shumë të mirë me njëri tjetrin. Do të ndjekim edhe një shkëputje të shkurtër me këtë rast nga kjo performancë. Thank you.
Vedem të cilën ndoqë, Marigoni ishte prezentimi operës Il Viaggio a Reims, për cilën do të flasim vetëm pas pak, pasi do doja që ndronim edhe pak qase tek koncerti që keni pas bashkë me Gzimin. Ju keni qenë dy shqiptar me samrave të njohur të muzikës lirike që kanë zjerë këj konkurs prestigjoz, kështu që cilat ishin reagimet e njerëzve përgjithsisht pas kësaj performance, pasi e është prezente dhe kritika gjithmonë. Ashtu është. Ky interpretimi i një u prit jashtëzakonisht mirë nga kritiku më i madhë që ishte në salë, dhe sot ishte një salë plot, sepse duke që një event kaq i rëndësishëm, pra 70 vjetori i këtij konkursi kaq prestigjioz, i cili kanë nxjerrë emra si Freni, Scotto, e tjera të tjerë, do të thotë që janë legjenda të botës operistike ndërkombëtare, tregonte vetë do të thotë për rëndësinë e këtij eventi, edhe ishte vërtet një kënaqësi shumë e madhe që të pranonin gjithë ato duart trokitje dhe gjithë ato mikpritje nga publiku, si dhe të pranishmit të gjithë emra prestigjioz të botës operistike. Ndërsa, pas këti koncerti duhe, ndalësha pak të gjithë ky sezon operistik, si ka qenë përgjithsisht, sepse përveç koncerteve që keni pasur në për salat ndryshme operistike, ke qenë po ashtu ke interpretuar edhe në gala koncerti në Palatin Mbretëror Stupnigje në Italik, shtu që tregom qysh, ka qenë përgjithsisht ky sezon përveç kësaj performanse që ke pas në Palat. Ishte një sezon shumë i ngjeshur edhe filloi, do të thot, me një performancë pas tjetrës. Ishte një periudhë mjaft e gjatë të cilën e kalova në Teatro Sociale di Como, ku e montuam spektaklin, pra Il Viaggio a Reims, me shumë shfaqje në katër teatrot tradicionale me emër, do të thot, në Itali, në Lombardia. Me njëherë pas premierës, dhe thëtë, kisha provën generale, kisha premierën, edhe të nëhesërën kisha tre ditë radhe, zi kështu pa ndalur fare këtë koncertin që sa po e përmende, që ishte një gala koncert në vilën mbretërore, dhe thëtë, në Palatin Mbretëror Stupinigi në Torino, që është një palat shumë i njohur edhe ku mbajnë koncerte shumë të bukura edhe me një publik shumë të zgjedhur. Unë kisha knatësin të performoja për herë të para aty edhe të shihja atë palat nga afer që nuk dija atë të ndalësha të performoja, po të ndalësha të avlerëse edhe të shioj vërtejt atë bukurinë asaj sale që t'inspiron të që t'këndoj e gjithë natën, pa ndalë. Por ishte një gjë shumë speciale dhe do t'a mbaj gjatë në mendë këtë performancë ku interpretova vepra nga Donizetti, nga Gounod, Verdi, dhe thot kompozitor të mëdhenjë të operas, se sidomos të repertuarit italian. Ndërsa, mes tjera është more vëmandjen edhe të kritikës italiane për prezentimin që pate edhe si soprano edhe si flautiste në të operës Il Viaggio a Reims, vedon të cilën e ndoqëm pak më parë, kështu që si unë djeve pas një kritike të tilë të cilën e more pas performansës që pate. Kjo ka qenë një, si të them, një event senzacional për gjithë skenën operistike, dhe të jo vetëm në Itali, po në botë, sepse ishte një... Sepse nuk është praktikuar në më parë. Ashtu është, nuk ka qenë realizuar në njerë më parë, edhe ishte një premier absolute, të them kështu, që në një skenë, në një produksion operistik, roli sopranos, këtë rast që isha unë me rolin e Madama Cortese, interpreton të dhe veprën e flautit solo në arjen e Lord Sidney, dhe të që është një solo shumë, si themi, e bukur dhe e vështirë të një të nko për flaut solo. E duke qenë që unë jam edhe flautiste dhe soprano në rukëtimin tim artistik qysh nga mosha shumë e hershme e fëmiris, ishte një nxarje, një rast që nuk mund të lëshohej edhe në bashkëpunim me dirigentin, me regjisorin, i cili është dashur që të ndryshon të gjithë konceptin e regjis, dhe të që të ma përshtatë të mua me këtë rolin tim të dyfisht të ri edhe që pa tjetër dhe të mori një vëmendje shumë të madhe përveç publikut në salë që në ndoqi për të 10 shfaqet me radhë, gjithashtu dhe të gjitha mediat cilat veç e këshim paralajmëruar para prakisht këtë ngjarje shumë të rëndësishme, duke qenë që kisha 3 që interpretoja këtë rol, por kjo her ishte, kësaj radhe ishte diçka shumë speciale, sepse u bashkëdysua në të dy talentet edhe dy priret e mi, aflauti dhe këndimi, kështu që ishte një gjë që la një mbres shumë të madhe për të gjithë, dhe të të kush dhe që ndoqi. Krejt në fund, si do tjetë rukëtimi, ndoshta, sepse e dim që do t'jesh vetëm edhe 2 ditë, 3 ditë në Kosovë, do t'vazhdosh rrugën për koncerte me interpretimet të ndryshme, si do tjetë shkurtimisht?
Po, po e bëj një përmbledhje kështu të shkurtër të deri këtë viti, do të thotë deri çka dhe mund të publikoj. Do të kaloj në Zvicër, Gjermani për të ndalur në Itali përsëri me projektin ku do të qëndroj më gjatë, pra dhe po e theksoj që do të jetë një debut shumë i rëndësishëm për mua, një debut Verdian kësaj radhe i rolit Gjilda nga opera Rigoletto. Që është një kryevepër e Verdit, edhe mezi po presta debutojnë, në të cilën jam në përgatitje dhe në studim me pedagogën time, pra zonjën Unikus, gjithashtu edhe me pianistët edhe me të gjithë profesionistët me cilët punoj nga afër. Edhe mezi po pres për këtë debut të rëndësishëm në teatrin e cilin e dua shumë, ku kam debutuar Lucian një vit më parë, tani rikthehem me Gjilda në Teatro Lirico di Cagliari në Itali. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit sot. Kënaqësi gjithmonë që të kemi në studio. Është kënaqësi edhe për mua, edhe ju përshëndes, ju uroj një vazhdimsi të mbarë.